Unë jam mami Klajdi, Hoxha, që u aksidentua. Në datën 2, ma morën jetën djalit tim, e kisha djalin e vetëm, dritën e syrit tim. Kresh ka puna djali im, shkonte në punë për ditë dhe ma vranë, vetëm kërkoj të drejtën e djalit tim dhe të vërtetën kush ma vrau djalin. Më ka lënë dy fëmijë jetim, kemi vuajtur, kam rritur si i kam rritur. Kam pasur djalin dhe vajzën. I kam rritur e vetme, kam qenë dhe burrë dhe grua, se burrin e kam pasur sëmurë. Kemi punuar që i vogël djali, që 13 vjeç e kam nxjerrë në punë djalin, kemi qenë në Greqi. Nuk i thoshte jo kurrë punës, i dhashë një rrugë të mirë të dyve fëmijëve të mi, edhe djalit edhe çupës. Po shprehem tashi, se kam mallëngjim për djalin tim. Më ka marrë malli shumë për shpirtin tim, për zemrën time që ma vranë padrejtësisht.